Çdo ditë më tepër vizitorët e huaj po promovojnë qytetin e gurtë të Gjirokastrës jo vetëm në rrjetet e tyre social dhe website, por edhe nëpër televizionet e shteteve prej nga vin. Gjatë këtyre ditëve janë një grup turistësh nga Estonia të cilët po xhirojnë për Gjirokastrën, një reportazh të cilin do ta shfaqin më pas në median e vendit ku jetojnë dhe punojnë. Ata thonë se kanë më shumë se 2 javë që po filmojnë në Gjirokastër dhe rrethina dhe se kanë ngelur të befasuar nga vlerat që vendi ynë ka, ndërsa shpjegojnë se arsyeja që kanë zgjedhur të promovojnë qytetin e gurt është sepse ky është një ndër qytetet me histori e arkitekturë të pasur që nuk njihet në vendin e tyre. We're staying here for 2 weeks and we're visiting everywhere. We're making a... Unë jam Henry, jam kameramani i grupit. Me origjinë jam nga Estonia dhe po aty punoj. Kemi rreth 2 javë që po qëndrojmë këtu për të filmuar çdo gjë që ka lidhje me Gjirokastrën. Filmimet që kam realizuar deri tani janë fantastike. E nisëm udhëtimin nga zonat rurale, filmuam fshatrat, mënyrën që banorët jetojnë aty, gatimet tradicional që përgatisin dhe mënyrën se si mirpresin vizitorët e huaj në shtëpitë e tyre. Tani jemi në qytet, po e nisim filmimin nga Kalaja, zona muzeale e cila ka arkitekturë fantastike. Maybe next year I'll come again with my family instead of work. Yeah, we do the TV show together. Mua më quajnë Keti dhe jam gazetarja e grupit. Ideja për të promovuar Shqipërinë dhe Gjirokastrën në veçanti nisi nga mua. Si fillim u njoha me Gjirokastrën nga një fotografi që më doli përpara në internet. Më pëlqeu shumë dhe nisa të kërkoj më shumë për të, për historinë e Gjirokastrës, e cila është mjaft e veçantë, por edhe pamjen gjithashtu e ka tepër mbreslënëse. Na afër po na pëlqen më shumë. Jemi të mahnitur. Për historinë e saj kërkova më tepër në internet. Shpresoj të kem gjetur informacionin e duhur. Do të filmojmë këtu edhe për disa ditë të tjera. Më pas do të kthehemi në vendin ton dhe aty do të nis puna për promovimin e qytetit tuaj. And then communism and then independence came and hospitality. Unë Meli Atmahet. Unë jam Meli, jam regjizorja e grupit. Gjirokastra nuk njihet në vendin ton. Ndaj kjo që një ide e mrekullueshme e Ketit dhe e mbështetëm të gjithë. Ajo që mua më ka lënë mbresa ishte që ky vend kaq i vogël ofron kaq shumë gjëra për të shijuar. Et mulla me eltivat.